Përshëndetje dhe mirë se ardhët të gjithë në bashkinë e Tiranës. Është një nderi veçantë që sot miku ynë, vlla ynë, frymëzues, misionar, kryetar Ali Ahmeti është me ne me familjen e tij të bukur, na është bashkuar teksa do të jetë qytetari më i ri i Tiranës sonë të madhe. Zoti kryeministër, nderuar kryetar i kuvendit, zotrin president, zotrin ministra, bashkëpunëtor, aktivist, shërbëtor publik, ata që kanë qenë bashkuthar edhe bashkëluftëtar me Ali Ahmetin, miq të ftuar, e di që kjo sallë është shumë e vogël për të pasur gjithë ata që do donin të ishin këtu, edhe një grup i palajmëruar qytetarësh ishte entuziast përpara kësaj godine. Megjithatë, ne do të bëjmë ceremoninë tonë dhe pastaj jam i sigurt që edhe kryetari Ahmeti dhe kryeministri Rama do të kenë një mundësi që të përqafohen edhe me qytetarët për t'ju prezantuar qytetarin më të ri të nderit Tiranës, zotin Ali Ahmeti. Tirana, si që përmendim ne në zhargonin ton, i ka me pikatore qytetarët e nderit. Ismail Kadare, Drit Ruagolli, Kristof Rashri, Adem Demaci, për të përmendur disa, dhe sot do t'i bashkohet këti i Gjerdani, të njerëzve që nderojnë qytetin ton, me qytetarin e nderit, kryetari ynë, lider, misionar, frymëzues, Ali Ahmeti. Disa njerëz i hyn politikës, duke pasur në mend një ekskursion të shkurt në rrugët e saj. Por pastaj dalin siç hyn, pa lënë asnjë shenjë, pa ngulitur asnjë gjurmë, pa lënë asnjë vepër në kujtesën e njerëzve. Disa hyn politikës duke përfituar si një aksesor, me cilën thjesht do të shtojnë dhe një medalje në xhaketën e tyre apo një rresht në CV-n e tyre, edhe këta të padukshëm dhe kollaj të harrueshëm në rrugtimin e tyre. Kurse disa tjerë hyn politikës shtyrë nga një vokacion i brendshëm dhe bëjnë vepra, madje krye vepra. Këta janë ata që mbeten në histori dhe sot jemi dëshmitar që Ali Ahmeti do të mbetet në historinë e gjatë kombit ton e sot posaçërisht të qytetit ton. Ky është modeli i një politikani dhe një aktivisti të vërtet. Ky është modeli i Ali Ahmetit, politikanit për cilin liria është një substancë e shpirtit vet dhe qenies vet, sipas parimit Hegelit, të atyre që e kuptojnë domethënien e lirisë. E dëshmon rruga e tij, jo thjesht e gjatë dhe intensive, por sidomos gjurmëlënëse. Modeli Ali Ahmetit ishte ai i 1981-shit, kur shpërthyen demonstratat studentore në Prishtinë. Ali Ahmeti ishte aty, si njëri ndër studentët protestues. Kur për ta shtypur protestën filluan arrestimet, ai ishte aty, si njëri ndër të arrestuarit. Kur një vit më pas në përvjetorin e protestës do të bëshin përpjekje për riorganizim, a ishte sërish aty, i pamunguar dhe përpasoj i dënuar me burg. Kur nisën organizimet në ilegalitet, sërish Ali Ahmeti ishte aty, vetëse me pseudonim në atë ko për ato rrethana të pabesushme, për shumicën prej nesh. Vite më pas në Kosovë, filloj lufta dhe për UÇK-n, a ishte pagzusi dhe ishte aty. UÇK-ja tjetër kësa herë shqiptarëve të Maqedonisë në Veriut, a ishte sërish aty për ta themeluar. Në marrëveshjen e Ohrit, a ishte aty për ta mundësuar. Kryetari i parë shqiptar në parlamentin e Maqedonisë në Veriut do të zgjidhej nga partia themeluar prej ti, dhe a i dhe ata ishin aty, ishin prezent. Zgjedhja të parit kryeministër shqiptar në Maqedoninë e Veriut, që është momentalisht në detyrë, Ali Ahmeti ishte aty në Zanafil, edhe deri në përfundim të këtij misioni dhe të atij premtimi. Është vetëm një përzgjedhje e shkurtër, historike, e gjithë ngjarjeve të rëndësishme që lidhen pashmangshmërisht me Ali Ahmetin, të cilët sa herë që të shkruhet për të, do të listohen me bujari nga gjithë gjeneratat që do të vinë pas. Ky është miku i jashtëzakonshëm që është sot këtu me ne, Herr Petrit, që fluturon lartësive të qiejve në kërkim të lirisë, dhe Herr Burim, jetëdhënës i shqiptarisë dhe atyre që duan kombin ton. Siç duket dhe pseudonimet e ti, Petrit dhe Burim, në kohët e luftës nuk kanë qënë dhe ashtë rastësishme. Në qëllimet që i ka vënë vetës Ali Ahmeti, asgjë se ka ndalur asë njëherë, asë burgu, asë lufta, asë tërkëmshat, asë në njëherë konfliktet brënda mes nesh, edhe kur armikun se kemi jashtë. Fati që e ka udhequn rrugtimin e ti, duke mos e lënë kur në balt, ka qënë gjithë një madhështia, rëndësia dhe domosdoshmëria e qëllimit që duhej arritur. Sepse qëllimet e Ali Ahmetit janë qëllime nga ato që i bëjnë luftëtarët, udhëheqësit dhe politikanët meritojnë fjalën e thjeshtë
por shumë të vyer, patriot dhe adetar. Adheu, thoshte Oriana Falaci, nuk është një opinion. Adheu nuk është asnjë beze që e quajmë flamur dhe kaq. Adheu është një lidhje e përbërë nga shumë lidhje të tjera që qëndrojnë në mishin dhe në shpirtin ton, në kujtesën ton gjenetike dhe në ADN-n ton. Është një lidhje që nuk mund të shkulet si një fije floku, thjesht se është e papërshtatshme. Edhe sikur gazetaria famshme italiane ta kishte pasur parasysh Alia Ahmetin kur ka formuluar këtë thënie, nuk do ta kishte shprehur me më përpikmëri, bukuri dhe dashuri se sa kaq. Ndaj, në këtë nderim të ndërsjellët, nuk është vetëm Tirana që nderon Alia Ahmetin me titullin qytetar nderi, është nder në historinë e Tiranës që ju na jepni ne duke qenë pjesë e familjes son, e skuadrës son, edhe misionit ton. Nuk është vetëm Tirana që nderon burrin që e ka shqiptarin bosht të ekzistencës vet, por njëherë Tirana vet nderohet duke vlerësuar një figurë të jashtëzakonshme si miku ynë, vllai ynë, kryetari ynë Alia Ahmeti. Jam vërtet i nderuar që jeni gjithë këtu sot, por nuk mund të kisha kërkuar ndihmë më të vyer për të dhënë atë që quhet laudato, fjalimi zyrtar i nderimit edhe i respektit, se sa kryeministri ynë Edi Rama, cilën dua ta ftoj për të shprehur laudaton edhe fjalën e nderimit.